Niyeti është vendosmëria. Shpirti dhe zemra e atij njeriu e ka ndarë mendjen për ta bërë atë punë, po ndoshta se ka patur mundësinë për ta bërë atë punë. Innamal a'malu binniyat, punët tek Zoti llogariten sipas niyetit të tyre. Ajo që i themi ne sot niyet është vendosmëria, është qëllimi i njerëzve. Dhe njerëzit kur e duan diçka në përgjithësi, edhe në çështjet e dynjas, Zoti u lehtëson rrugën dhe arrin atë gjë. Po në çështjet e ahiretit, nëse ne e duam një gjë, po se mbërrim dot atë. Vjen xheli dhe na merr. S'kemi mundësi financiare për ta bërë atë punë. Na ndodh diçka dhe na shkput prej saj. Ti llogaritesh tek Allahu xhalleshanu sikur e ke bërë atë punë, sepse ti me zemrën tënde, me niyetin tënd ke qenë i vendosur dhe e ke bërë atë punë. Betejë më e vështirë, na më të vështirat që kanë bërë muslimanët sa ka qenë gjallë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, është betejë e Tebukut. Quhet Dhatul Usre. Betejë quhet betejë e vështirësive, shumë e vështirë, me mijëra kilometra sakrifica dhe vuajtje të jashtëzakonshme. Kur sahabët ishin të lodhur, ishin kputur fare, po themi çdo gjë, nuk kishin më fuqi, ju tha atyre profeti sallallahu alaihi wasallam, betohem në Zot se tani në Medinë janë disa persona. Në çdo rrugtim që keni bërë, në çdo hap që keni hedhur, në çdo malore që keni marrë, në çdo tatpije që keni zbritur, ata janë bashkë me ju, hap mas hapi, kanë marrë të gjitha sevapët që keni marrë ju. I thanë sahabët, ja Rasulullah, gjithë kjo sakrificë, gjithë kjo lodhje, gjithë ky mund ata në Medinë të marrin të njëjtat sevape siç marrim dhe ne, po profeti sallallahu alaihi wasallam tha një fjalë që shpjegon pikërisht këtë që ne duam dhe ta shpjegojmë, habesehumul udhr, ata i bllokoi pamundësia, tha. Se ata me shpirt dhe me zemër kanë qenë me ju, madje kanë qenë përpara jush.